Një sfit me përmasat papara. Kandidati për të marrë postin më të lartë zbatimit ligjit në vend, premtoi një hetim të ullësishëm mbi shkaqjet thelbësore të sulmit të 6 janarit. Mendoj se ky ishte sulmi më i uryer ndaj proceseve demokratike që kam parë ndonjëherë, që kur nuk prisja ta shihja në jetën time. Departamenti i Drejtësisë tashmë po ndjek penalisht qindra vet për rolin e tyre në sulmin e 6 janarit. Zoti Garland u pyet nëse do të merrte në konsiderat të bënte një përsaktim më të gjerë të atyre që do të ndiqen penalisht, që mund përfshi edhe ish presidentin Trump. Nuk do të përjashtoni hetimin e financuesve, organizatorve, drejtuesve apo ndihmësve që nuk ishin të pranishëm në Kapitol më 6 janar. Do të fillojmë me njerëzit që ishin në teren dhe do të vazhdojmë deri tek ata që ishin të përfshirë dhe më tej. Ne do t'i ndjekim këto hetime kudo që të na çojnë. Kjo është puna e një prokurorie. Thank you. Job of a prosecution. Një gjyqtar me përvoj, Garland, u emrua në vitin 2016 nga presidenti atërshëm Barack Obama për plotësuar një vënd të mbetur bosh në gjykatën e lartë. Republikanët e senatit nuk e morën në shqyrtim kandidaturën e ti, duke përmëndur argumentin se ishte një vit zgjedhjesh presidenciale. Tani Garland është gati të marë përsi për rolin e prokurorit përgjithshëm, duke zvëndsuar të emëruarit e ish presidentit Trump që tërhoqën zemërimin e demokratëve për mënyrën se si e trajtuan këtë post. Në ndrejtimin e prokurorit përgjithshëm Sessions dhe pasardhësit të tij Bill Barr, Departamenti i Drejtësisë u bë krahu i shtëpisë Barr, i përkushtuar për të avancuar interesat e presidentit Trump, familjes së tij dhe aleatëve të tij politik. Por republikanët argumentuan se ky ishte gjithashtu një problem edhe në administratën e presidentit Obama. Departamenti i Drejtësisë u politizua dhe u armatos në një mënyrë që ishte në kundërshtim të drejtë për drejtë me traditën mbi një shekullore të Departamentit të Drejtësisë për të qenë apolitik dhe jo një mjet partiak për të vënë në shënjestër kundërshtarët. Zoti Garland u tha senatorëve se ai nuk e sheh punën si një post politik. Unë nuk jam avokati presidentit, jam avokati Shteteve të Bashkuara dhe do të bëj gjithçka të mundur për të shmangur çdo përpjekje nga kushdo për të bërë ndjekje apo hetime partiake apo politike. Prosecutions or investigations partisan or political in any way. Senati ka të ngjarë ta konfirmoi zotin Garland në fillim të javës së ardhshme. Do what I think is the right thing.